Nuk do të kapet për zhelesu. Deputetja Mesila Doda, studentja që themeloi në vitin 1991 Partinë Demokratike, është larguar nga shtëpia e saj politike. Arsyet e ndarjes me Selin Blu, ajo i ka sqaruar në një letër publike në titullin Post Factum, ku thoste thyerja me Partinë Demokratike kishte nisur që nga anatemimi i qëndrimeve të saj për çështjet e rëndësishme, si armët kimike, dekriminalizimi i kuvendit, refuzimi i bojkotit, apo çuarja përpara e procesit për hapjen e dosjeve. Por thyerja e madhe, thot Doda, ndodhi kur ajo u përjashtua nga fushata e Tiranës dhe nga strukturat parlamentare me urdhër personal të kryetarit të grupit dhe në këtë pikë kritikon mungesën e thellë të një analize të demokratëve për zgjedhjet. I studentja e dhjetorit thot se nuk mund të bashkëtojë më me Partinë Demokratike pasi partia e sotme është shumë larg partisë së themeluar 25 vjet më parë. Largohe me keqardhje nga një parti që e kryuam bashk me studentë dhe pedagog 25 vjet më parë, por që sot e shoh të rithemeluar larg kontekstit, boshtit dhe qëllimit politik për të cilin u kryuam. Tash është klientelizmi mbreti situatës së re. Mesila Doda paralajmëron edhe rithemelim të Partisë Demokratike. Do të duhet të shihemi jo shumë shpejt, kur ta kuptoni që zgjerimi dhe pranimi tjetrit, si ndryshe me ty është fuqi, dhe të vendosim që gjithë ata, që si deshët e që qëndruan si njerëz me dinjitet përballë, do duhet të kryojnë së bashku me ju, e si të barabart edhe më shumë se ju, rithemelimin e së djathtës që e dërmuat ju.